Siç është bërë ditur, Bashkia e Tiranës ka filluar skemën e re të qarkullimit, e cila do të shoqërojë qytetarët në këtë fazë përmbylljes së punimeve të infrastrukturës non-toksore në sheshin Skënderbej. Përfitoj nga rasti të urit bëj apel qytetarëve, njëkohësisht duke kërkuar dhe mirëkuptimin e tyre që të orientohen me drejtimet e reja televizjes, si dhe me sinjalizimin rrugor të vendosur nga ana e Bashkisë së Tiranës.